Lina Gross u qelë do më thonë 1995, do më thonë fillimi o konë me do produktet vogla, i kena pos petë edhe malë që i marshën për Bosnje, për aty do më thonë u konë kërkesa edhe malë për Kosovës, do më thonë për 2009-ës, ja kena njëzë do më thonë me sene për vendore, do më thonë se i kena marë, edhe aty janë do më thonë produktet janë Tjafës, Askvudit është, Princi, edhe Mineksi, edhe Besjana, e munën që taj pritet me marë, edhe Liri është, edhe Eurofoodi. Do më thonë që taj kompanijat janë, do më thonë njerë për njerë për Kosovës. Për Jafës i kena, do më thonë, ofër 4 dhe në 5 kamiona në mujtë. Për Princi, do më thonë, edhe ato vinë se i bojna bashkë, do më thonë, me të Princit, me Jafës edhe. A më ofër dhe një 7-8 kamiona, vishë për Kosovës në vinë mujtë. Edhe, do më thonë, për aty të vinë këto, magazin tonin, kena mishteri si vinë blenë direkt. Kena mishteri si i afqojnë, do më thonë, malë në vishë përësin e bojnë një mail, na qonë neve, na i paketojnë edhe qona me kamionat. Pjo pëlqenë, për shatë edhe kërkes ka, do më thonë, edhe ma shumë, si po dojnë, do më thonë, sene tjera, shakon, do më thonë, vendore edhe, për mishtin treg, se do më thonë, kvaliteti është të mirë, për shatë edhe malë po hitë. Planet për tardëm, do më thonë, janë me barë reklamë sa ma shumë, për me mërë gjinja për Suedia, gjinja për qeter shtetë, do më thonë, me ble sene ma shumë, si mu gjallnu edhe Kosova, ma shumë vej, do më thonë, hinë nga për puna, sa që jesëm ta, edhe Kosova rritët, edhe na rritëm, do më thonë, bashkë, shkojna për para. Ku përfundojnë prodhimet kosovare kur dalin nga Adelina Gross? Në për supermarketet e Lagjës, një prej tyre është City Gross. Aty produktet shiten për bashkëqytetarët të anë dhe qytetarët e tjerë të Suedisë. Sot jemi në Rozengort, njëra nga Lagjet e Malmës ku ka koncentrim të madh të shqiptarëve, të cilët janë duke bërë shopping dhe duke bler prodhime vendore. Unë vazhdova nga një supermarket në tjetër, ku produktet e Kosovës po blieshin nga konsumatorët në Suedi. Siç po shihet, produktet e Kosovës nuk po blien vetëm nga shqiptarët, por edhe nga qytetarët e tjerë të Suedisë. Duket se po besohet në cilësinë e produkteve tona. Në fund erdha në supermarketin Coop dhe mu në hyrje ishin prodhimet e Kosovës të cilat po konsumohen edhe nga qytetarët suedez. Më habiti fakti se produktet kosovare më mirë ishin të pozicionuara në supermarketet suedeze se sa në supermarketet e Kosovës. Derisa ishim në Suedi, kompania Adelina Gross dhe Fluidi e zgjeruan marveshën që të rritet sasia produkteve të Fluidi që shitet në Suedi. U arrit edhe një marveshje. Me këtë marveshje po rritet edhe ekonomia e Kosovës.